Parlamenti e zhvilloi të njëjtën seancën e fundit në një ndarje armiqësore, mund ta cilësoj me spalësh. Armiqtë të vjetër e të rinj fërkojnë duart jo prej temperaturave, por prej të ngrohtit që premton drejtësia për të parë mes vetes se cili do të jetë viktima e radhës. Gjatë këtyre orëve, me të drejtë ndoshta, shumë të përzgjedhur të popullit kanë zgjedhur të shmangen debatit në studio televizive, por ka nga ata që nuk i druhen fakteve. Kam derin të kem në bisedë sot ndarë Ndokën e demokristianëve. Faleminderit zotin Ndoka që jeni me ne. Kënaqësi, faleminderit ju. Duhet të kemi frikë nga situata politike në vend? Duhet kemi frikë, edhe pa frikë jo, që Rama në mënyrë të qëllimshme e mbjell frikën gjithandej. Pra frikën sot çdo familje shqiptarëve, frika politika, frika media, frika kanë gazetarët që unë dy-tre emra që vetëm përpyetje që i kanë drejtuar Ramës janë sot pa punë edhe gazetarët, kështu që frika është gjithandej. Por politika do të pallëfaqohet, pra jo vetëm që do të ja nxjerrin frikën vetes, por do të ja nxjerrin edhe qytetarëve dhe kjo është kryesisht misioni i opozitës. Ato politikanë që i shmangën debatit nuk kanë shtyllë kurrizore, nuk mbajnë ngarkesë, nuk mbajnë presion dhe do zgjidhin ai profesion tjetër, që ka profesione që janë disi me të lirë, nuk kanë përplasje. Ndërsa kur jenë politikë do të ballafaqohesh edhe me problemet, pa diskutim që Rama është një rrezik i madh, pra nuk është një politikan që jemi mësuar t'i shohim rëndon në këto 30 vite, është një politikan hakmarrës, është një politikan që nuk toleron tjetrin as nga mendimi ndryshe, as brenda partisë së tij. E kemi parë që edhe eksponent të rilindjes sot janë prapa hekrave, disa tjerë kanë marrë ratin, sulmet që janë mbi opozitën janë pa diskutim të pa precedent në këto 30 vite pluralizëm. Sot kemi të gjithë, pothuajse të gjithë leadershipin e opozitës në shigjetat e Ramës dhe të Spakut dhe kjo krijon një klim, ka personazhe që nuk e mbajnë këtë tërsni. Është dorëzuar i pari Luzim Basha, pra ne kemi Luzim Bashën. Është dorëzuar apo ka marrë forcë i pari? Është dorëzuar, nuk ekziston si personazh politik, nuk ekziston si njëri me karakter normal, a jeton, marrë frymë, hanë bukë, hanë byrek, por në aspektin politik, në aspektin moral, a i nuk ekziston fare, për faktin që tashmë dihet butrisht, Luzim Basha është kapur peng që me dosin e lobingjeve ruse? E lobingjeve ruse, me investimin që Rama bëri që e kapi peng në përmjet zyrtarit lartë të FBI-t, për te i pazareve, që kjo për pazaret ishte mjeshtër, mirë po nuk dërëj nga kesën, nuk dërëj të shnin, nuk dërëj të panin që i ra mbi kokë, që ose do të kalesh të pengesë ose dhe të rgojmë venin. Pra duke parë në këtë kontekst, sot dhe t'jemi të gjithë të ndërgjeshëm që i vetmi politikan në Shqipëri, pra përfshirë gjitha palet, është Sali Berisha i cili ka rezistuar këture presionave, madje për te kësaj politikës të balë së Shqipërisë, se këta nuk i ka fare në hartë, që t'jemi të sinqerë, do t'ja ajapim edhe atë notë maksimale që sot i Berisha ka, por a i ka fituar betejnë morale dhe politike edhe me Shqipërisë, edhe me Britaninë e Madhe, ju ka kërkuar prej dy vite shprova, fakte, dhe sot e shohim që Spaku i reformuar, i pa reformuar në diktatin e Ramës, apo të faktojit nërkomtar, po bënë veprime që po dëmton plori politik, për faktën që Zoti Berisha nuk mund të pengohet që zhvillojnë aktivitetin e ti politik, se është lideri opozitës, është i pranuar nga gjithë partit parlamentare opozitare, është votuar në mas nga antarët e partisë demokratike, por jo vetëm edhe nga qytetarë e Shqipërisë, dhe në këtë sensë të kofizosh lirin politike të lidit e opozitës, bëse që duhet pa diskutim një motiv shumë i malë, duhet në prova dhe fakte bindëse,
që realisht Zoti Berisha do të jetë ose në burg ose në liri.